Fredi Beleri është profesusi më par excellence i qarqe ultra-nacionaliste greke dhe shoviniste, do thoja, në mënyrë të përsëritur. Dhe këtu kam parasysh faktin që Fredi Beleri është i akuzuar për masakrin në Peshkëpis, ku ne kemi dy dëshmor të Adheut, të cilët janë vrarë në territorin e Shqipërisë në postën ushtarake shqiptare. Është ndaluar disa herë për këtë punë, para dy vjetë ka qenë në fundit, dhe e ka mbyllë këtë çështje për efekt procedural. Po për te i kësaj, duhet të kujtojmë faktin që Fredi Beleri është i dënuar nga gjykata e Vlorës me dy dënime të formës prerë për dhunim të simboleve kombëtare shqiptare, dhe sigurisht që verbi i tij ishte një verb i cili do të rikthente siç rikthoi tensionet në Shqipëri. Por në çështë do shohim dhe artikulimet e tij të fundit, ku ai flet për helenizimin e himarës, thirrje dhe artikulime të papranueshme që prekin suverenitetin dhe identitetin. Gabimisht në mënyrë të qëllimshme, ka thënë Fredi Beleri. Thot Fredi Beleri, po unë jam interesuar dhe nuk është kështu, po edhe kur doli me flamurin e vorëve pirit që është prapë e dyta, tha ma vun gabim, po unë mund të sjell foto që Fredi Beleri, Vangjel Dule dhe shumë të tjerë, në mënyrë të përsëritur, dalin brapë me flamurin e vorëve pirit, i cili rikthen pretendime territoriale për jugun e Shqipërisë, sepse ai flamur është pjesë e protokollit të Korfuzit që Greqia s'e ka hodhur akoma poshtë dhe që bëhet fjalë për Republikën e Zografit, pra për jugun e Shqipërisë, një marrëveshje që ka bërë në kohën e Prince Vitit, kur jugu i Shqipërisë ishte i pushtuar nga andartët grek në vitin 1914, kanë parasysh tu Gjirokastrën, Korçën edhe jugun e Shqipërisë dhe këta shpallën krajinë autonome drejt vetvendosjes dhe ky na e rikthen tani në 2023-shin, pikërisht këtë autonominë e vorëve pirë, del me te dhe organet ligjzbatuese bëjnë sikur nuk e shohin. Ne thon kështu, unë e kam paralajmëruar këtë gjë këtu atëherë që Fredi Beleri duhet ndaluar pikërisht për cënim të integritetit kombëtar të tërësisë territoriale për shkelje të kushtetutës me këto pretendime irredentiste. Në këtë kuptim, kam menduar që qënë muajnë të torë në ndorë do t'i bëjmë mirë opozitës shqiptare, pra duke nxjerrë në dritë se kush është ky personazh në mënyrë që opozita shqiptare ta ndronte. Dhe ja ku jemi sot, artikulimet e tij kanë qenë para disa ditësh, dhe ja ku jemi sot që në një farë mënyre Fredi Beleri ka bërë dëmin e vet, pra ne prapë po shohim tensione në himar, kurse dhe këto përplasje të cilat ishin harruar, akoma shumë në himar ku mund të flasin që ka minoritar, por nuk mund të flasin për zonë minoritare, sepse kush merr vesh në iqika, do të lexojë në iqik nga kjo punë, kupton dhe e din që në gjithë përkufizimin e zonave minoritare, zonat minoritare janë vetëm në kufi me vendin e anë. Pra në zonë që janë kufi me Greqinë dhe prandaj Shqipëria e ka njohur që vitin 37 dhe nuk mund të jenë dot në zonat e tjera, edhe sikur të duan që quhen zona minoritare. Këtë e ka zgjidh që në mas luftës së dytë botërore Europa e asaj kohë